Të nderuar vëllezër besimtar. Një ditë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam përderisa po ja mjekonte varret dhe po ja fshinte ato gruaja e tij Aisha radhiyallahu anha, plagë dhe varr të cilat i morën në betejën e Uhudit, e Aisha radhiyallahu anha për me ja lehtësu pak dhembjet e shpirtit, po dhe dhembjet e trupit, po e pyet pejgamberin alayhi salatu wassalam, edhe po mundohet me e fut në biseda të këndshme, të cilat spaku për disa qaste bojnë që me i harru këto dhimbje dhe këto vujtje pejgamberi alayhi salatu wassalam. Edhe po i thot, oj dërguari Allahut, a ke pas ndonjëherë ditë më të rëndë se sa ditën e Uhudit? A ka kalu ndonjë ditë që je lëndu më tepër, edhe ke vujt më tepër, edhe je mërzit më tepër se sa në ditën e Uhudit? Luftën e Uhudit që pejgamberi alayhi salatu wassalam u plagos vet, ju qa ftyra, ju thyn dhëmbët, ju dërmu trupi, pastaj 17 prej shokëve të tij u vran, e shumica që ishin pjesëmarrës në luftë u plagosën dhe u lëndun dhe humbën betejën. Mirë po pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë, po Aisha, ka pas ditë më të rëndë se sa kjo. Dita në të cilën banorët e Mekës nxorën prej Mekës, prej zullumit edhe prej të bamëve të tyre u detyrova me dal prej Mekës. Ku me shku? Kujt më u drejtu? Kush me hap dyrt? Kush më pranon? Kur njerëz të me, njerëz të afër s'po pranojnë, edhe ndihmë s'po më ofrojnë, thot u drejtova në Taif, një qytet jo shumë larg Mekës, me shpresë se ata do të më pranojnë. Edhe nëse nuk më besojnë spaku, do të më pranojnë me hyrje në mesin e tyre. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i kishte synim 3 burrat kryesor të këtij qyteti që jetonin. Dhe me të tret u taku. Mirë po të tret ja kthyn përgjigjen në formë përbuese. Njëri prej tyre tha, nëse ti je pejgamberi i Zotit për me, unë kam me shku mi jek perdet e qafës. Me demek që si jeti pejgamberi i Zotit. Ai tjetri tha, nëse je pejgamber ti, unë s'foli me ty. Ndërsa i treti tha, nëse jeti pejgamber, nëse po me fol me ty se ti je shumë i madh, nëse si je pejgamber je mashtrues, apet s'po me fol me ty. Edhe të tret janë mbyllën dyert, pejgamberi alayhi salatu wassalam mbet i vetëm në rrugë. Dhe jo vetëm kaq, pas 3 ditë që u shëtet në Taif, i nxorën fëmijët, edhe i nxorën mendje lecët në rrugë dhe ka kalon te pejgamberi alayhi salatu wassalam e gjunin me gur dhe gurët e tyre e godisnin në trup pejgamberin alayhi salatu wassalam, pas zgjedh krye ose fytyr ose kam ose gjoks. Derisa Zeidi radhiyallahu anhu, i cili ishte me ta, shpesh mundohej me janol gurt me trup, që gurt mos me i ron trup pejgamberit alayhi salatu wassalam, mirë po në këtë formë e përzonën dhe e largun prej Taifit. Është e vërtet se ata nuk e kishin patjetër, ose është e kuptueshme refuzimi i tyre, se nuk pranojmë edhe këto prej nga kjo orë. Mi po për çka me e gjujt me gorë? Për çka me e gjakos pejgamberin alayhi salatu wassalam? Për çka me e poshtruan këtë formë? Edhe me nënçmu? S'ka shpjegim. Shpjegimi vetëm është sepse ai ishte pejgamberi i Allahut edhe i thriste njerëzit në fenë e Allahut, ndërsa të tjerë ishin armiq të kësaj feje. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kështu kemi ecë, sa kemi mujt. Herë zhag, e herë duke rrjedh gjaku, e herë duke çalu, e herë duke u mbrojt derisa jemi largu në një vend i cili është dikon 3 kilometra jashtë qytetit, thot aty jam kfill. Aty jam kfill pak sepse goditjet e gorëve ma humbën gati edhe vetë dijen. Sa që shpesh mahej për Zeidin që me hec. Edhe aty thot jam kfill. Kur është kfill pejgamberi alayhi salatu wassalam, i lodhën shpirtnisht për këtë përbuzi që ja bën pa bigari hak, pa asnjë tro të njerëzisë dhe të burnisë. Pastaj edhe për lodhin edhe dërmimin e trupit që ja bën në krejtë e gjakosën trupin e tij. Çka ja mërmendja tash pejgamberi alayhi salatu wassalam? Çfarë gjendje? Çfarë gjendje është dhe çka po përjeton? Ku me shku tash që me kasit e nxjorrën? Mekë mos un hyn, Taifis po e pranojnë, i përgjakun, i bëm lëm edhe në shpirt edhe në trup mes rrugës. Çka me botash? Mi po pejgamberi alayhi salatu wassalam e bëri atë që e bënte vazhdimisht me Zotin e tij, për me i tregu Allahut se unë jam i nevojshëm vazhdimisht për tyje. Unë e bëj edhe më shumë. Se kjo vetëm me mbet me tyje, sepse kur je me Allahun ke gjithçka. Po kur si je me Allahun edhe nëse ke gjithçka s'ke asgjë. Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i ngriti duart edhe po e lut Allahun.
Çfarë lutje po i nxjerr? Tash pejgamberi alayhi salatu po i nxjerr nga thellësia e shpirtit, nga një njeri i cili ma e ka humb shpresën në mbështetjen e njerëzve, e ka humb shpresën për me hyrë në qytetin e vet Mekë. Edhe po i drejtohet Allahut të lartësuar, edhe po i thot Allahumma ilejke eshku dha'f quwwati, o Zoti im, unë të te ankohem për dobësinë time. Çfarë dobësie pejgamberi alayhi salatu wasallam kishte? Pastaj tha, ankohem tek te edhe për planin e dopt që e kam bë. Plani ishte i mirë, pejgamberi alayhi salatu wasallam i mor gjitha shkaqet për me shku deri në Taif, sepse s'kishte ndonjë vetë banim më të përshtatshëm edhe që jepte shpresë më shumë se që e pranon pejgamberin alayhi salatu wasallam. Kështu që gjithçka ishte në rregull. Mirë, po pejgamberi Allahut po don me i tregu se unë pa ty si kurrë. Wallah. Unë kam bë plan, jam mundu, mirë, po pra plani jot edhe forca jote që ma jep mua është ajo që më bën mua. Pastaj po i thot Allahu të lartësuar, ila men takiluni, o Zoti im, ndër të kujt po mblen. Ndër të kujt po mblen. Unë s'do me dal për dorës tone. O Allahu im, unë s'do me dal për mbështetjes tone. Ndër të kujt gelon ose po mblen. Apo mblen ndër të atyre të afërmve, domthon me kasve, që veç me mrola, edhe me tortura, edhe me përbuzje, po mpresin, apo po mblen ndër të atij të lartit që ç'ka mbanë, çfarë përbuzje më banë. O Zoti im, tash këto është pojenta, lutja kryesore, ajo moja e lutjes të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thot, o Zoti im, vetëm ti mos më koni hidhrum mua mos panin. Hiç se kam der këto keq çka i përjetova. Kret të vujtje, kret këto çka i përjetova, unë hiç se kam der, ama vetëm ti mos hiç dorë për meje. O Zoti, se unë s'kam ku shkoj pa tyje, s'kam çka bëj pa tyje, s'di qysh heci pa tyje. Kështu që gjithë me më mbyll dyrt, gjithë më kthy shpinën, gjithë më përbuz, më rëndësi është më kon me tyje. Sepse kështu e kishte eduku Allahu i lartësuar pejgamberin alayhi salatu wassalam, se ti jesh me Allahun, je ke gjithçka, po si je me Allahun s'ke kur gjallë nëse ke gjithçka. Sepse nuk ka fuqi pa fuqinë e Allahut, nuk ka punë pa ndihmën e Allahut, nuk ka realizim të planeve pa ndihmën e Allahut të lartësuar. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam është ai i cili na mësoi neve se sa i nevojshëm është Allahu, sa i nevojshëm është Allahu për neve. Sa kemi nevojë na për Allahun. Që s'mundemi asnjë moment edhe më të shkurtin me bë pa Allahun e lartësuar. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në njërin prej duave që i ka bë, rregullisht, thot o Zoti im, o Allahu im, mos ma lë në dorë teme punët e mia. Trupin tem mos ma lë në dorë teme, qoftë edhe për një moment sa që lëm shilësi se s'muj me i nejt gati. S'muj mu kujdesun e për trupin tem. Me i lon funksionimin e trupit tem në dorë teme, edhe më varë prej meje, qoftë edhe një moment unë shkatërona, më del shpirti. Për arsye se ti e mbon shpirtin tem, ti e mbon trupin tem, ti kujdesesh për trupin tem dhe ti kujdesesh për gjithçka. Kjo të nderuar vëllezër, ky shembull të cilin e sjella është për me kuptu se sa jemi të nevojshëm për Allahun e lartësuar. Sa duhet me qenë të lidhur për Allahun e lartësuar. Nuk ka mbështetje më të fortë, nuk ka ndihmë më të sigurt, nuk ka derë e cila e refuzon njeriu. Sikurse është dera, mbështetja dhe ndihma e Allahut të lartësuar. Gjitha dyert munden më mbyll. Madje edhe dyert në të cilat ke shpresu shumë, edhe në momentin kur ke shkuar dhe ke trokit, je zhgënjy, edhe je kthy i mërzitur. Gjithkush, ndihmën e të cilit e ke prit, mundet në ditë më ta kthy shpinën. Mirë, po ndihma e Allahut, s'ka kush i del përpara. S'ka kush që mundet me krahasu ndihmën e tij me ndihmën e Allahut të lartësuar. Andaj, të nderuar vëllezër, kështu duhet me ndi besimtari në jetën e tij. Në çdo moment, në çdo çast të jetës tij, në çdo vend dhe në çdo kohë është i nevojshëm për Allahun e lartësuar. Në familjen e tij, në punën e tij, në jetën e tij, në fetarinë e tij, në namazin e tij. Sepse po të mos ishte udhëzimi i Allahut, po të mos ishte frymëzimi dhe dhuntia e Allahut ndaj nesh, sot ndoshta kishmi me qenë sikurse shumë prej atyre njerëzve të cilët u zhdosht me orën për fol xhumonën dhe s'kan orë. Do të ishim sikurse shumë prej atyre njerëzve që vjen Ramazani dhe nuk agjërojnë, do të ishim. Mirë, por kjo është dhuntia e Allahut, pa të cilin nuk ka as udhëzim, pa të cilin nuk ka as lëvizje, pa të cilin as nuk ka as forcë, pa të cilin nuk ka as strej, është streha që asnjëherë nuk thyhet, është streha që asnjëherë nuk humbet. Kështu na mësoi pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, edhe praktikisht në këtë tregim, edhe pse i dërmuam,
edhe pse i lodhën, edhe pse kretë këto vujtje dhe këto lodhje për ko i bani? Ju për veten e vet, ju për familjen e vet, por Allahun e lartësuar. Mirë, po sikur po don me i thonë Allahu të lartëson. Ti çka ke bë për mua, edhe ti çka bën për mua, edhe ti që kaq shumë që kujdesesh për mua, unë edhe 10 herë me përjetu kështu përjetime të rona edhe më të rona, prapë unë nuk muj më të falendëru që ka bën ti për mua, Zotin. Veç ti mos hiq dorë prej meje, veç ti mos t'jesh i dhrum mua, sepse unë se kam dert. Nuk i kam dert punët e tjera, nuk i kam dert brengat edhe sprovat edhe telashet që më godasin, çka do që të sjell jeta. Se kam dert shumë, barazi është ti mos u hidhra me mua, Zotin. E s'duhet pra me hidhru Allahun e lartësuar. Sepse kur Allah është i hidhruar, edhe brengat edhe mërzia do t'i kemi më të rona. Shumë më të rona. Edhe jetën do ta kemi më të zymë. Ndërsa nëse Allah s'është i hidhruar, çfarë do sprove, çfarë do sfide, çfarë do telashe, do të lehtësohet mendimin e Allahut të lartësuar, andaj të rrim të lidhur me Allahun, të mbajmë lidhjen me Allahun, se po e humbëm këtë lidhje, ma nuk na duhet, as nuk na kryen punë asnjë lidhje tjetër. S'ka zavendësim në lidhjen tonë me Allahun. Allahu nuk është opcion, të nderuar vëllezër. Me thonë bën kjo, po bën edhe diçka tjetër. Allahu është i pazavendësueshëm lidhja jote me Allahun. E lutim Allahun fuqiplot që të na bëj të lidhur vazhdimisht me ta. E lutim Allahun e lartësuar që ta ndihmë nevojën dhe ta thirrim dhe ta lutim dhe të kërkojmë prej tij vazhdimisht në çdo moment dhe çdo kohë dhe të mos mungojë ndihma, mbështetja e Allahut të lartësuar. Aqulu ma sami'tu wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.